Momente tmerri kanë përjetuar 4 pjestarët e grupit të xhirimit të Anjë Report në Lazarat, teksa kishin bërë pa kilometra rrugë drejt fshatit të Lazaratit, duke transmituar pamje live për teleshikuesit direkt nga fshati ku policia kishte nisur një aksion anti-cannabis, personat e armatosur i zëmbrit automjetit me logo të Anjë Report. Ishte ora 12:15 minuta kur Anjë Report transmetonte live nga Lazarati. Jemi me pamje të drejtë për drejtë, Arsen, më komunikon regjia nga Lazarati. Gazetari Gerti Gjaja, pasi kishte marrë konfirmimin se policia ka hyrë në Lazarat dhe pasi ka kaluar post blokun me lejen e forcave RNA, sillte pamje live nga Lazarati. Automjeti tip Benz e klas pa targa, ku gjenden personat armatosur, shkëmbehet në rrugë me automjetin e televizionit Anjë Report. Më pas edhe kjo Furistrad Land Rover me targa AA548JC. Disa metra më poshtë, pikërisht këto dy mjete i vijen pas grupit të xhirimit të Anjë Report. Në pamje duken trafikantët e armatosur që sulmuan me armë grupin e xhirimit të Anjë Report. Momente tmerri e ankthi për gazetarin Gerti Gjaja, operatorin Renis Kelaj, shoferin Hajir Ismailoni dhe përgjegjësin e IT-s Kreshnik Marku. Makina qëllohet me armë, 4 pjestarët e grupit të xhirimit nxirren nga makina me qytën automatikut mbi kokë. Nga të shtënat është dëmtuar shoferi Hajir Ismailoni, i cili ka marrë plagë në fytyrë nga ciflat e xhamit që u thye si pasojë e breshërive të plumbave. Dëshmina e sjell Gerti Gjaja në lidhje telefonike, sapo kanë arritur t'i shpëtojnë vdekjes. Ne kemi mundur të në Lazarat, kemi parë se sa çaruar është qendja, madje grupi ynë xhirimit të sulmuar me armë nga grupet që lëvizin armatosur ose që ishin edhe me maska. Në momentin që na kanë sulmuar, fatmirësisht asnjë prej nesh nuk u dëmtua, ndërkohë që kanë frymbyer krejt pajisjet që kishin me vete, telefonat dhe automjetin me cilën ne ishim duke hyrë në fshatin e Lazaratit. Kemi dalë prej andej, fatmirësisht fal disa banorëve të zonës, të cilët në momentin që pam që një grup xhirimi u sulmua nga personat armatosur, kanë dalë dhe na kanë mbrojtur. Grupi i xhirimit është mbajtur peng për rreth 15 minuta, duke u kanosur me jetë në krye të detyrës për informimin e publikut. Tre personat armatosur kanë marrë kamerat, telefonat dhe një laptop. Në momentin e parë na shafruar një person nga mbrapa që ka qelluar, pasoj kanë ardhur tjetër nga para automjetit dhe në moment kemi parë 3-4 edhe më shumë veta që të armatosur të maskuar, ishin gjithë të maskuar. Qelluar automjeti ku ne kemi qenë brenda automjetit me armë. Është vëdi që situata ka qenë shumë tensionuar. E vetëm e gjithë që në vinë në mandi ishte që largoheshin për e ty në të mandem. Grupi i xhirimit e Anjë Report hyri në Lazarat pasi kishte marrë komunikatat e policisë se zona është nën kontroll policor. Kemi hyrë normalisht, kemi marrë, jemi një sot nga Tirana, pa? Kemi kalur Gjirokastrën, kemi kaluar pos blokun RNA-s, që ndodhe në hyrët Lazarat për gjithë në vëndë ku jemi në tani. Na jam për me shenjë të kalojmë, që të vazhdojmë rrugën. Nuk na është folur për garantësit apo jo, pak të në njëftim për shtirë të drejtërisë për gjithë për këtë që më duhet ta eksoj thuaj që policia ishte në Lazarat dhe që kishtë ndërhyrë në zonë nga kuj që lojë ma arë dhe kuj ishte fakti për cili ne besuam dhe morëm guximin që të gjithë shumë në fshatin e Lazaratit. Ka qenë ndërhyrja e disa banorve të zonës që u ka shpëtuar jetën gazetarit dhe teknikve tanë. Vesh i zotin që në një moment njëri të rektyre dhe që i qëllon dhe në drejtimit automjetit i mbarë karikatorit dhe në moment në që ndërhojsh karikatorit të ndërhyrë banorët cilët ishin një lokal ati tanë, qërtarët ndërë shtëpim që tërve nga kjo kanë hyrë. Ka hyrë mes nesh plumave dhe personave të armatos. Në ka shpëtur jetën dhe shumë shumë kalonin plumat si për kokës në tonë, kalonin dhe si për kokës të tyre. Ndërsa ishte mbulimi që ata na bën neve duke qenë fuqë prezencën e tyre brenda nesh, që të paktën më nuk u goditëshin, nuk u goditën më me plumba në armë, sepse nuk ishte distancë shumë e madhe që e bën në këmbë, e bën të objektiv të gjallë për të qelluar në armë zjarr. Pas tmerrit në Lazarat, grupi i xhirimit të Anjë Report ka kërkuar ndihmë në postblokun e policisë.
Në të moment e ne e jemi në, më temi në gjyën e rrugës për Lazarat, për të mësak në rrugën nacionale Gjirokastër-Kakavi, këtë kërishë në të kësesën në zëndi ku njësë rruga për të cyrën në fshatin e Lazarat. Êshtë ndodhemi këto, faktisht ishim në pritje, për pasi personat që në shkutuan, në siguruan që përmet që kemë pas të makinë dhe pajisër, që të përnjë që shka që të mund t'ja omeni personat që nësër nuk sërmuan dhe të najktenin, por që të shmë në ashtë një përgjigje që si automjeti dhe që shka pajisje që ke për pas dhubi qërimi janë tjekur në vëndin ku ne më sërmuan nga personat e amatosë, vërdojmë që kojmë edhe tymin automjeti tonë që digjet. Makina kishte mbetur në Lazarat, pak minuta më vonë është parë tymi. Ka qenë gazetaria e Top Channel që gjendej pranë vendngjarjes dhe ka filmuar momentin e djegjes së makinës me logon e një report nga trafikantët e drogës. Grupi i xhirimit të një report gjendej të hënë në Lazarat për të pasqyruar aksionin e policisë për azgjësimin e kanabisit, kur rapret terrorit me armë të mbrojtësve të kanabisit. Fatmirësisht ata janë mirë. Për post lëndimeve të leta të shoferit, misioni i televizionit a një report për të pasqyruar realitetin në çdo cep të vendit nuk ndalon.